Kur mendoni për siguri në aeroporte, me siguri mendja ju shkon te kontrolli i pasaportave dhe skaneri i bagazhit, po pak njerëz e din që rreziku kryesor janë shpezët, e për këtë ka një ekip të posaçëm. Sot përmes kësaj historie do ta mësoni se çfarë pune bën ky ekip. Ma mundesh me u prezentu fillimisht edhe me tregu çfarë pune bën? Dita, unë jam Selim Zeneli, jam menaxher i njësisë për menaxhimin e botës shtazore në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Njësia për menaxhimin e botës shtazore ka prioritet sigurimin e arritjeve dhe shkumjave të fluturakeve në dhe nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës. Ata e bëjmë me prezencën tonë të përditshme nga ora 06 mëngjes deri 24:00. Dhe bëjmë trembjen dhe largimin e zogjve nga pista dhe taksi rruga, vijat në për të cilat manevrojnë aeroplanë. Kjo është zyrja juaj? Përndryshe, gjithçka fillon tek këto zyre, njësia mëngjes vjen tek zyret, e hap zyren, i merr pajisjet e përditshme, radiolidhjen, mjetet piroteknike, mjetet mbrojtëse dhe merr veturën e del në hapësinat manevruese. Pasi kemi marrë në radiolidhjet pajisjet, atëherë marrim veturën e njësisë me cilën dalim në hapësinat manevruese. Nga me inspektimin e pistës. Pistën zakonisht e inspektojmë nëse shohim se kemi prezent shpend. Atëherë kërkojmë leje prej kullës për me bërë një inspektim të pistës. Nëse kemi prezencë afër pistës, ndalojmë derisa t'i largojmë zogj prej pistës edhe afër pistës. Kur të përfundojmë me trembjen dhe largimin e zogjve, e lirojmë pistën edhe i raportojmë kullës për prezencën e zogjve të cilët janë larg. Zakonisht i shfrytëzojmë rrugën monitoruese të njësisë për menaxhimin e botës shtazore për me monitoruar çdo arritje dhe shkumje, ose i kemi të parapome dhe 3 pika në cilat na domethënë monitorojmë. Se ato 3 pika e përfshin pika statike pozita, cilat janë afër pistës, prej ku na mundemi edhe me veneru ma mira kemi prezencë zogjve, por edhe nëse duhet me intervenu me mjete piroteknike. A mundesh më na tregu cilat janë llojet të shpezëve që e rrezikojnë mas shumti fluturimet në aeroportin e Prishtinës? Janë disa lloje shpezëve, cilat mundën me shkaktu probleme, sidomos llojet e mëdha të shpendëve. Këto e përfshin lejlekun, shqipunjen, çdo zog i madh domethënë që gjendet në aeroport. Llojet e zogjve të vegjël, nëse janë grupe të mëdha atyne, edhe ato mundën me shkaktue probleme para aeroplanit. Mas pari merremi me metodat pasive për largimin e zogjve. Ato përfshin mos me bën aeroportin atraktiv për me ardhur zogj. Qysh e bëjmë aeroportin jo atraktiv për me ardhur zogj? Atëherë merremi me kositjen e barit, nuk e lëmë barin me kanë nalësi më të madhe. Është një nalësi e caktuar e barit, cilën ne kemi qef me pasën gjithmonë çat nalësi. Mas ne për aeroportin si aeroport apo shë dikun drun të mbjellën? Jo. Asnjëherë, domethënë largimi, eliminimi i drunëve në për aeroport. Nuk lejohet se ato shkaktojnë domethënë prezencë menjëhershme të zogjve, sidomos zogjve grabitçar, që janë shqipunja, masnej sokuli, cilët mund me kriju probleme për mbarvajtjen e operimeve. Me tjetër çka merret njësia, domethënë jemi domethënë gjithmonë monitorim të kanaleve të drenazhimit, nga se kanalet të cilat përmbajnë janë të mbyllura dhe uji është domethënë që nuk lëviz, krijojnë menjëherë prezencë të llojeve të bretkosave për shembull, cilat mas nena janë ushqim
për lejlekun, I cili na shfaqet automatikisht. Domethënë kanalet e drenazhimit pastrohen çdo herë kur ka nevojë edhe kemi sikur me procedurë 2 herë brenda vitit. Përveç kësajna, njësia I shfrytëzon disa mjete për trembjen dhe largimin e zogjve. Po pikërisht këtu, çfarë metoda përdorni për me I largu shpezë prej pistës? Si punë e parë që përdorim, në 2 veturat e njësisë e kemi të instaluar një aparat I cili regjistron zënrat e disa llojeve të zogjve, të cilët ne I kemi prezent në aeroportin ndërkombëtar. Patjetër. Dhe kjo pajisje domethënë thirret premier 2020, 2020, domethënë është e cila pajisje e cila shfrytëzohet. Dhe masanena zënrat e tyre domethënë kemi gjitha llojet e shpendëve të cilat janë prezent, edhe kur e kemi porositur pajisjen, e kemi porositur me këto lloje të shpendëve. Komunikojmë faktikisht me llojet e shpendëve, me sorën për shembull, komunikojmë me zërin e sorave, me lejlekun komunikojmë me zërin e lejlekut. Kicfilën, cilën e kemi prezent në aeroport, njëjtë komunikojmë me plumbin, njëjtë kemi zërat e plumave të inqizum, edhe kur është grupi më I madh I zogjve, e lëshojmë që atë zët tyre në një distancë saktume, edhe gjithë ato shpend na ndjekë neve se e paramendojnë se është një rrezik për to, edhe na veç provojmë mu largue sa më larg prej pistës, në atë mënyrë edhe largojmë rrezikon prej llojeve të ndryshme të shpendëve. Po mjetet të tjera përdorni? Jashtë asajna I kemi edhe mjetet tjera, domethënë përveç kësajna I kemi edhe mjetet piroteknike, cilat I shfrytëzojmë sikur petardat e zakonshme. I kemi 6 pajisje cilat thirren topa të gazit apo gas kanons, cilat janë të vendosura afër pistës, në distancë sigurie prej pistës, domethënë nuk I pengojnë aeroplanat gjatë aterimit dhe shkumjeve, po janë aq afër sa që munden me ndikue në largimin, trembjen dhe largimin e shpendëve. Ato dirigjohen me telekomandë kemi dhe prej veturës vetëm e aktivizojmë. Secila prej këtyre topave të gazit I ka 3 shpërthime, cilat janë mjaft të zëshëm, edhe automatikisht zë që janë afër, ato largohen prej atij pozicioni. Sa shpesh bëhen kontrollet për prani të shpezëve në aeroport? Nisja për menaxhimin e botës shtazore në aeroport e fillon ndrimin e punës në ora 6:00 mëngjes, edhe përfundon në ora 24:00. Gjatë kësaj kohe, gjithmonë një pjesëtar I njësisë është aktiv. Një njësi me automjet, me pajisjet mrenda veturës, është aktive, edhe të na regjistrohet secila arritja dhe secila shkumi e aeroplanëve. Kjo njësia I përdor edhe revolet për trembjen dhe largimin e zogjve, janë gjithmonë për trembjen dhe largimin e zogjve. Bazë aty në revoleve ne kemi pajisjet me të cilat I lancojmë disa mjete piroteknike, ato mjete piroteknike janë shpërthyese dhe fishkëlluese. Mjetet shpërthyese lancohen prej revolës edhe mbrin një lartësi caktume. Qatë lartësi caktume kanë një shpërthim të fuqishëm, I cili e tremb secilën lloj të zogut pavarësisht madhësisë tyre. Trembet. Mas ne kemi mjete tjera piroteknike që janë fishkëlluese, edhe me ato mjete piroteknike I lancojnë prapa tyre dhe ato e njekin një distancë 50 deri në 70 metra. Lartësia është dikon rreth 50 metra në lartësi. Kështu që atëherë I shfrytëzojnë mjete tjera. Një prej pajisjeve me cilat mundemi me largue zogjt, është domethënë edhe që kjo pajisja e dorës, që është autoparlanti I dorës, në cilën I kemi të regjistruar zonat e disa llojeve prej shpendëve. Nëse përdoret këto zonat e zogjve, në turmat e mëdha të zogjve, atëherë zogjt kanë me të ndjek mbrapa. I bie që nëse ne jemi në këmbë duke bërë trembjen dhe largimin e tyre, vetëm e vazhdojmë ecjen, ata do vinë pas nesh. Edhe ne I largojmë nga zonat e hapësirave të pistës, ku është rreziku më I madh për goditjen e tyre.